Unë nuk shoh më marrëdhënie, unë nuk e shoh më trekëndësh, përkundrazi, e kam nuhatur që dje, sepse tregonte shumë qëndrimi i Kiarës dhe pastaj se si reagoi Luisi mbas asaj, sepse Luisi e merr të mirë qenë që Kiara ka qenë jashtë, ka marrë informacionet, ajo e di çfarë po bën, çfarë qëndrimi po mban. Dhe unë e parashikoj që shumë shpejt do ketë një debat. Ndoshta Efi mund të stepet pak në fillim, që të hyjë në një debat, mund të tentojë të justifikohet. Por Luisi në këtë pikë të lojës që është nuk ka kohë të mendojë as për ndinjat e Efit, as për ndinjat e tij, por duhet të vazhdojë lojën e tij.